Përshëndetje, tema që do të trajtojmë sot në lëndën e matematikës me klasën e 8 është raporte me më shumë se 2 madhësi. Rezultatet e të nxënit. Dallon raportin dhe përpjestimet me anë të ilustrimeve dhe situatave nga jeta reale. Thjeshton raportet përfshirë aty edhe rastet kur madhësit janë në njësi të ndryshme. Ndan një madhësi në 2 a më shumë pjesë pas një raporti të dhënë, përdor mënyra të ndryshme për të zgjidhur problema që përmbajnë raport dhe madhësi në përpjestim të drejtë. Fjalët kyçe, raport, pjesë, madhësi, raportet të barabarta, burimet, libri nxënësit dhe fletoria e punës. Situata e të nxënit. Ada do të përgatis biskota për disa të ftuar. Ajo e di se për çdo 2 kokra vezë duhen 50 gram gjalp. Nëse do të dyfishoj sasinë e biskotave dhe të ruaj cilësinë e tyre, çfarë duhet bëj Ada? Kujtojmë së bashku, çfarë dimë ne nga klasat e mëparshme mbi raportet? Raporti krahason pjesët e një madhësie me njëra tjetrën, ose pjesën me të tërë. Është i rëndësishme të ruajmë radhën e pjesëve që krahasohen. Për shembull, raporti i shumë faqeve me trupat e rrotullimit në figurë është 5/3, ku 5-a përfaqëson numrin e shumë faqeve dhe 3-shi përfaqëson numrin e trupave të rrotullimit. Raporti mund të jepet si thyes, si pjesëtim ose dhe me lidhjen me. Pra ne mund të themi, raporti i shumë faqeve me trupat e rrotullimit është 5/3, ose 5/3, ose 5/3. Raportet mund të thjeshtojnë një lloj situesat dhe formojnë kështu raportet të barabarta. Kur shkruajnë raportet, njësia duhet jetë e njëjtë. Shpesh, ne do të na duhet të kryojmë raporte me më shumë se 2 madhësi. Për ta kuptuar se si formohen raportet me më shumë se 2 madhësi, po marrim një shembull. Në figurën e parë kemi 3 flamë të verë dhe 4 të zi. Duke i krahasuar me njëri tjetrin, themi se raporti i flamëve të verë me ata të zi është 3/4, ose 3/4. Në figurën e dytë kemi flamuj me 3 gjyra. Duke krahasuar numrin e flamëve të bardhë me blu dhe me të kuq, themi raporti i flamëve të bardhë me flamën blu dhe me flamën të kuq është 4/6/4. Nëse pjestojmë me 2 të 3 numre, fitojmë një raport të ri që është 2/3/2. Kur madhësi që krahasojmë përmbajnë njësi, ato duhet i kthejmë në të njëjtën njësi, dhe më pas fitojmë një raport përfundimtar i cili nuk përfshin njësitë. Kujdes, nëse ndryshojmë renditjen e pjesëve që krahasojmë, atëherë ndryshon edhe raporti. Në rastin ton, nëse ne krahasojmë numrin e flamëve të zi me numrin e flamëve të verë, raporti do të jetë 4/3. Punojmë së bashku. Shembull 1. Thjeshtoni raportin 2 ditë në një javë. Për ta thjeshtuar raportin, ne duhet të kthejmë javën një ditë, që madhësi të kthejnë në të njëjtën njësi madhëse. Në këtë rast, raporti kthehet 2 ditë përmbi 7 ditë, do me thanë 2/7. Shembull 2. Joni, Altini dhe Enkeli ndanë një shumë parash në raportin 5/3/2. Çpjesë të parave mori se cili? Tuke parë raportin ne shohim se gjithsej sasia e parave është ndarë në 10 pjesë, prej të cilave Joni mori 5 pjesë, pra Joni ka marrë 5/10 e sasisë së parave. Pas thjeshtimit, marrim thyesën 1 e 2. Altini mori 3 pjesë, pra mori 3/10 e parave, e cila është një thyesë e pathjeshtueshme. Enkeli mori 2 pjesë, pra mori 2/10. Pas thjeshtimit, marrim thyesën 1/5. Pra Enkeli mori 1/5 e lehtë. Detyrë shtëpie. Punoni ushtrimet në faqe 267 të librit. Përzitje dhe ushtrime nga fletoria e punës në faqe përkatëse. Suksese dhe punë të mbarë.